Zbulohet e shkuara e hidhur e familjes së Teas, e ama e dënuar për kultivim lëndësh narkotike. Në emision, Tea shprehur se shërritur nga gjyshrit dhe jeton vetën me të motrën në Tiranë, ndërkohë që e vërteta është ndryshe. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në 2015, në media ka qarkulluar lajmi se një çift nga Lushnja janë arrestuar për kultivim të lëndëve narkotike, diku tek rreth 800 rrënjë. Teuta Trifoni është pikërisht nëna e Teas, e cila nuk dihet nëse vazhdon të kryej dënimin apo është jashtë shtetit. Ndoshta, kjo është edhe arsyeja që Tea ka qenë shumë e rezervuar përsa i përket jetës së saj familjare.